Mirë, ne jemi rikthyer në studio dhe në fakt tashmë si jemi më vetëm ne të dy, po na është bashkuar edhe Voltiza Prendi, drejtuese Amad Center, për të folur për fuqizimin e të rinjve, konkretisht në zonat periferike. Mirëserde Voltiza. Mirëserde. Mirëserde. Keni realizuar një sër aktivitetesh, si kanë shkuar deri tani? Kanë shkuar shumë mirë. Ne kemi muaj të tërë që po merrem me aktivitete dhe më fundit ishte edhe një ndeshje sportive vajza dhe djem për të thyer stigmën edhe për të nxitur të rinjt në një komunikim së bashku edhe për të promovuar ato vlerat që kanë të gjitha, le të themi, individët të gjitha kategoritë. Dhe një ndeshje e tillë, solidariteti. Ndeshje futbolli. Futbolli. Okej, okay, besoj fituan gocat? Gocat. Gocat fituan. Dhe vërtet ishin shumë të shkafta, shumë energjike dhe kanë befasuar. Që i kanë lënë vetë? Jo. Absolutisht jo. Djemët ishin le të themi fair play, ë? Ishte fair play dhe ndeshja sigurisht nuk ishte vajzat kundër djemve. Ishte një skuadër mikse le ta themi, por duam të thonë dy ekipet. Jo, nuk gjinit nuk zieshin me njëri tjetrin le të themi në thonjza, por ishin në një komunikim shumë pozitiv. Okej, na tha që bëhet një sër aktivitetesh, cilat janë këto aktivitete për të shpjeguar edhe pak më mirë publikun. Po duke qenë se ishte një projekt, le të them relativisht i gjatë ndër muajt të tërë, ne kemi nisur qysh në fillim të vitit me aktivitete në Rogozhin, sepse duhet ta themi që një zonë, le të themi pavarësisht në qarkun e Tiranës, është një zonë suburbane në krahasim me vëmendjen që merr Tirana. Por në këtë zonë kishte shumë të rinj të cilët ishin entuziast për të përfshirë në aktivitete rinore dhe nuk ishte dhënë mundësia më parë të përfshihesh në këto aktivitete. Që i kanë pritur me shumë le të themi me entuziazëm dhe padurim që ne më në fund po i sillim disa aktivitete aty. Por në fillim sigurisht duhet të rrisnin kapacitetet e tyre me trajnime, trajnime se si të përfshihesh në vendimarrje, trajnime se si ata të shbillonin disa aftësitë të tyre, aftësitë të buta dhe digjitale. Me aftësitë të buta sigurisht kemi mendimin kritik, kemi komunikimin, kurse aftësitë digjitale, ata kanë bërë, le të themi, dhe brendimin e asaj qendre virtuale të tyre, sepse e kanë tashmë së fundmi edhe një qendër rinore fizike. Dhe këtë qendër virtuale e kanë quajtur gjenerata rinore ose youth generation, siç kanë qejf ata në anglisht ta thonë. Dhe në këtë qendër rinore virtuale ata kanë bërë vetë brendimin, duke sigurisht me trajnimin tonë dhe mentorimin e dizajnerit që ne kishim kontraktuar. Dhe tani po bëjnë platformën, pra website-in online, cilën ata do të menaxhojnë vetë në të ardhmen, edhe do të publikojnë aty gjithë kalendarin e aktiviteteve të tyre. Dhe aktivitetet kanë qenë të shumta, sidomos këto muajt e fundit pas periudhës së verës, e vera sigurisht gjithë kemi pak nevojë të relaksohemi. Keni zgjedhur një zonë suburbane, pra larg zhurmës së Tiranës, po edhe jetës me shumë aktivitete që ka kryeqyteti. Keni zgjedhur Rogozhinën. Po. Cilat janë disa prej tipareve të pare që keni vënë re tek të rinjt e asaj zone momentin e parë që jeni përballur me ta, ose si kanë pritur aktivitetet, si ka qenë dëshira për të bashkëpunuar edhe për të trajnuar më tej? Shiko, në fillim, kur shkon në një zonë të re, gjithë ideja është të përcjellim pak informacione se çfarë mundemi ne të ofrojmë, sepse kur vjen dikush i ri, gjithë ka pritshmëritë veta. Por dhe të rinë duhet të dinë se çfarë mundet një organizatë shoqërisë civile, një organizatë jo qeveritare të ofrojë për ata. Kështu që bëm disa sesione informimi dhe kështu të rinjt u njohën me mundësitë, por edhe u ftuan dhe erdhën u bën pjesë e aktiviteteve. Dhe në fillim sigurisht ishte pak, le të themi, e vështirë, pak të stepur se çfarë ata donin nga kjo organizatë, pra çfarë trajnimesh donin. Dhe kur i tham që do të jenë aftësi të buta dhe digjitale, ishin le të themi entuziazëm për të marrë pjesë. Kishim vitet e fundit, vitet e treta të gjimnazit, por për shkak se ata duhet të shkonin pastaj se këtë vit filluan le të themi universitetin, një pjesë e mirë e tyre studion jashtë mase, pjesa tjetër kanë vijuar me profesione të ndryshme, por janë çuna dhe goca shumë punëtar. Dhe këtë gjë unë e kam vlerësuar jashtë mase dhe them që ndoshta Tirana duhet marrë pak nga motivimi i këtyre zonave të tjera. Do marrë shembull, po, sepse janë vërtet shumë mos vall varfëria që ekziston në zonat suburbane i bën që ti të shohin shkollën mbasi si të vetmin alternativë. Në fakt, doja të pyesja si zhduk niveli akademik në këto zona në raport me qytete më të mëdha, me Tiranë, po themi apo qytete të tjera të rëndësishme në Shqipëri. Si janë të përgatitura? Kanë mangësi, a ka probleme? Në qoftë se flasim për aspektet infrastrukturore, le të themi që nga pikpamja e institucionit shkollor nuk është se kanë mundësi apo kështu mangësira. Jo, flas nga pikpamja akademike. Akademike, pastaj ata janë shumë të përgatitur, mësojnë jashtë masën, ndoshta ashtu siç e theksua aty që pamundësitë
edhe në aty, në atë zonë, ata mundohen që të rrisi nivelin e tyre, le temi, të formimit për të qënë konkurues në tregun e punës. Dhe mund temi që për shumë nga 5 veta që kemi të shumë tepër aktiv, tre prej tyre duan vazhdojnë mjekësi. Apo kanë, le temi, disa aspirata të cilat, kur kemi bërë trajnimet me këto të rinjt e kryeqytetit, sigurisht të rinjt duan një certifikat të kalojnë pa kohë të mirë edhe kaq. Kurse këta të Rogozhinës janë, le temi, një grup të rinjt të cilat, në qofse ti motivon pak, janë të gati të bëjnë njësër aktivitetesh. Ata kanë filluar për shumë tek obori që ndësërinore, këto dit kemi mbjellur disa, le themi, perime në bollëm qepe dhe salat, në oborën që ndësërinore që do tjetë sera komunitare dhe produktet që janë do të shërbejnë dhe komunitetit. Do të shërbejnë komunitetit që jeton në situatë rrugë, sepse do të themi që edhe në qytetin e vogël të Rogozhinës ka njerëz që jetojnë në situatë rrugë. Dhe kështu që të rinjt, ashtu si që ju e theksuat, në pikpamjen akademike, kërkojnë shumë nga vetja tyre. Dhe duan të tejkalon për shmërit, jo vetëm të tyre, po edhe të prindrëve, sepse dhe nxiten dhe pak dhe nga prindrit, le ta themi këtë pjesë. Por dhe, le themi, kërkesat në shkollë, ne kemi komunikuar me drejtoreshën e shkollës, Margaritën e cila i ka motivuar jashtë masë me aktivitete, por edhe i nxit që ata të japin më të mirën e tyre. Dhe i mbështet, për shumë ne kemi kryer në ditën e hënë, vetëm dje, këtë pjesën e quajtëm gatimet e gjyshes për të promovuar gatimet e shtëpis dhe për t'i sjell, pra për mos të blerë produkte që kanë konservues e të tjera, por të marim ushqime nga shtëpia. Dhe ashtu dhe gatimet tradicionale, dhe kishim sigurisht mbështetjen e drejtoreshës së gjimnazit. Dhe gjithë vajzat e diem, Leila, Aleksi, Endri, Kristi, Esla, të gjithë pra janë çuna gozat të mrekullueshëm që të gjithë që në çfarë do lloj momente që i thua, doni të bëni diçka dhe sjellin shumë ide se çfarë mund të bëjnë. Sa kanë sjellë ide për shkakun që të kenë një qendër, të cilën do ta shfrytëzojnë si le të themi një qendër multimedia dhe do të bëjnë podcaste aty, duan një radio lokale. Okej. Okay. Pra kanë mund të vinë komunitetin në ndihmë në mënyra nga më të ndryshme, nga më të ndryshme. Dhe tham, përveç atyre aktiviteteve që ne kemi kryer, të cilat janë sigurisht në bazë të kapacitetit që mundemi për kaq kohë të kryejmë, ata kanë dhe shumë ide të tjera, të cilat nëse do të mbështeten në vijim, janë të sa e realizueshme është mbështetja. Sigurisht është 100% e realizueshme nëse është vullneti i mirë i palëve. Absolutisht, po ideja është që këta janë të rinjë dhe sigurisht kanë ëndra, kanë energji, kanë entuziazëm, është mëse normale që të ketë këto pasoja një aktivitet. Por në plan e fat gjatë këta janë të rinjë që normalisht do duan të studiojnë, të largohen, ndjekin ëndrat e tyre, një pjesë e mirë në qytete më të mëdha, një pjesë e mirë edhe jashtë Shqipërie. Kështu që në plan e fat gjatë, nuk është se ata të rinjë mund t'i mbajmë aty, ata të rinjë do largohen. Por, si me ndoni unë, që ne jo prajë mundësit aty në vëndin ku ata jetojnë, do duan të largohen? Mundësia nuk vjen nga një organizat, mendoj, as nga vjetë njërës. Por në të gjithë së bashku, absolutisht, por ato janë probleme, mendoj, më thella shtetërore, pastaj, mungesë infrastrukture, mungesë të ardhme, sigurie, e tjera merat. Me gjitha të, a ka ndonjë problematik që keni vrejtur, për shembull, në të gjithë sistemin e si funksionon? A janë të orientuar mirë njërë për çfarë duan të bëjnë? Dhe me thënë, keni një rol orientues se kata, sepse ne kemi diskutuar shpeshtu që një nga industrit që kërkon më shumë është teknologjia, është IT-a, është një industri. Sepse jemi në një epokë digitale. Absolutisht. Dhe normalisht ja është tregu i punës që orienton një gjë të tillë. A i orientoni ju drejtë? Derisa një ndër le të themi drejtimet që ne kemi trajnuar ata kanë qenë aftësi digitale, sigurisht që kjo ka qenë dhe përparësi, por edhe duke parë tregun e punës dhe nevojat për tregun e punës. Dhe ajo çfarë kemi nxitur më së shumti është që kudo ku janë, qofse ata zhvillojnë aftësitë e tyre digjitale, mund të punojnë, le të themi, ajo që u quajt që në pandeminë e madhe atë telepuna, mund të punojnë në distancë kudo që janë për kompanitë më të mëdha në vend, por edhe jashtë. Pra në tregun tjetër konkurrues në tregun botëror. Por ajo çfarë është më së shumti, le të themi, për të promovuar dhe për të thënë, është këta të rinj thonë që ne duam ta, le të themi, ta lulëzojmë në thonjza qytetin tonë. Pra ta rrisin vlerat e qytetit, por edhe mbi gjitha të investohet në atë qytet. Dhe ajo çfarë kërkojnë më së shumti është që të ketë akoma më tepër infrastrukturë për ta, për të rinj, pra që të ketë një infrastrukturë rinore dhe prandaj vetë bashkia e Rogozhinës së fundi me UFO municipali ti bëje për bashkit kanë bërë këtë qendër rinore për t'i ofruar këtyre të rinjve le të themi një mjedis akoma më interaktiv për të punuar së bashku apo edhe për të kryer le të themi projektet e tyre në atë mjedis, për ta pasur pra të dedikuar aty tek ta.
Dhe ajo çfarë ata duan të bëjnë është sigurisht kanë ne lëvizje të themi nga një vend në tjetër, kemi edhe në tregun e punës evropian apo global. Lëvizja nga njëri vend në tjetër për të punësuar, le të themi zhvillon akoma më tepër, por ato çfarë ata e le të themi e thon apo e shfaqin është që duan të studiojnë, por edhe të kthehen në vendin e tyre sepse aty kanë le të themi gjithë shoqërinë e tyre, kanë familjen dhe shpresojmë kërkojnë të jetë kështu. Po, kërkojnë mundësit për të qëndruar më së shumë. Cila është sfida më e madhe që kanë të rinjtë shqiptarë sot? Sfida më e madhe, nuk mund të them që është tregu i punës sepse kjo është një sfidë kahershme, por është edhe një sfidë le të themi në mbar botën. Por ajo çfarë ata le të themi, i mungon dhe ka nevojë që ne t'u ofrojmë është informacioni i vijueshëm dhe të qëndrojmë pranë tyre. Nuk mund të presim ne që të rinë të vinë tek ne, edhe ata ta gjejnë vetë informacionin, le të themi të googlojnë, siç është fjala që e huaj që e kemi përdorur si në shqip, por nuk është shqip. Por duhet të shkojmë ne tek ata. Dhe në momentin që ne shkojmë dhe i tregojmë se çfarë mundemi, sigurisht që do të kemi edhe diçka shumë më tepër, pra produkte akoma më të mëdha. Dhe në qoftë se jo themi, ofrojmë mundësitë duhura dhe do të kemi dhe të rinë më të fuqizuar. Gjithçka fillon nga informacioni. Unë jam kurioz vërtet të di se si është brezi i ri. Praktikisht ju vini në kontakt me ta, arrini t'i njihni personalisht, arrini t'i njihni vërtet. Si duket breziri i 17-18 vjeçarëve në raport me një gjeneratë më parë, në raport me 40 vjeçarët? A janë më të hapur, a janë më të mbyllur, a kanë ndryshuar, cilat janë shqetësimet kryesore? Si është sjellja e tyre, janë vërtet kurioz ta di. Sigurisht, se me qënë se morë brezin ton tani, 40 vjeçarët, është një ndryshim në qasje se sa të hapur janë ata për të komunikuar, le të themi, gjithë qasjet e tyre, për të komunikuar nevojat e tyre, por edhe mendimet e tyre. Dhe ne kemi nismuar pavarësisht se si ishte pjesë e projektit, një fushatë edhe në qytetin Rogozhinës kundër stigmës dhe le të themi shëndetit mendor që kemi një ndër qasjet tona. Dhe vetë të rinjtë në një tryezë të hapur që e bëmë në natyrë, me institucionet të ndryshme që janë pjesë e mekanizmit, shprehen hapur në prani të institucioneve, se cilat ishin nevojat e tyre, problemet e tyre dhe ato për të rritur mirëqenien e tyre mendore, pra të shëndetit mendor. Dhe kjo ishte diçka që më përpara, le ta themi hapur, ne e kishim shumë të vështirë të flisnim për këtë gjë. Ndërkohë, ata janë bërë palë, themi tani me institucionet në bazë dhe të kësaj fushate, por edhe me qendrën spitalore, ku këto ditë ata kanë bërë edhe matje të tensionit të moshuarve për të promovuar, le të themi, këtë jetën e shëndetshme dhe vetë kontrollin ose me aparatet të tensionit ose të drejtuarit e qendrat spitalore. Dhe një pjesë e tyre që duan studionin e mjekësisë thonin sa mirë po ndihem me këtë përparëse të bardhë, të cilën e kishin marrë hua nga punonjësit e qendrës spitalore dhe shikonin pra një projekcion të vetes së tyre nga ana profesionale në këtë pjesë. Pra pak shumë ishin duke e prekur një pjesë të ëndrrës së tyre, po. Dhe ajo çfarë ne shohim ndryshe nga brezyn është pikërisht mundësitë që ne nuk e kishim për ti, le të themi për ti kapur, dhe duhet të shikonim në gjitha format e mundshme të informacionit atëherë të cilë ishte i kufizuar. Jo vetëm informacionit, po dhe vetë mundësit. Vetë mundësit, le të themi si të tila. Kurse tani mundësit janë të shumta, jo vetëm në një plan si që është bota digitalizimit, por në shumë rafshe. Ne shohim së fund me që shumë deg nuk kanë studentë regjistruar në fakultetet të ndryshme. Rezikojnë të mbyllen. Rezikojnë të mbyllen dhe kjo është një problematik shumë e madhe, por në qoftë se ne fillojmë edhe të ngrejmë rolin e mësuesit, rolin e disa institucioneve, por edhe të tregojmë këtyre të rinjve se sa bukur janë që ose studiojmë fizikë, që ose studiojmë matematika, po le të kemi deg të tjera, do të kemi, le të kemi pikërisht ato profesionet të cilat janë konkurues dhe në tregun e botëror. Por këta të rinjë, mbi të gjitha, po punojnë edhe për hapjen e një klubi leximi, që është shumë e mirë. Ashtu siç themi që... Kjo është interesante në fakt, sepse duket sikur alarmi më i madh është të rinjë... Largohen nga leximi, pikërisht. Kurse tani po punojnë që këta të rinjë të bëjnë këtë klubin e leximit për fëmijë, madje ka qenë një nismë e një nga studentëve, një nga nxënësve Lejlës, e cila filloi të punonte bashkë me në bashkëpunim me bibliotekën, ngritën atë, le të themi, pikat e para apo themelet e para të klubit të leximit, filluan takimet me fëmijët e kopshtit, sepse themi që edukimi për të lexuar fillon shumë herët dhe dashuria për librin duhet filloj shumë herët.
por edhe me gimnazistët. Ata ditën e premte kanë lënë një takim ku do të shkojnë gimnazistët dhe të lexojnë, duke dhënë le të themi ato themelet e para të këtij klubi të librit. Dhe është gjë shumë e mirë kur të rinjt afrojnë drejt librit, sepse themi gjithmonë që libri është një portal universi, i cili hap botë, hap imagjinatën, komunikimin dhe shumë le të themi aftësitë të tjera tona të asaj inteligjencës emocionale. Ama këtu jemi deri tek të mirat që këta të rinj përfitojnë, vetë ata, po komuniteti. Komuniteti. Kjo ishte shumë e bukur, në pak kjo pyetje, sepse vet komuniteti, ajo çfarë kemi vënë, në fillim ishte shumë skeptikur, ne kemi filluar të shkojmë atje. Duke menduar që thjesht do të shkonim, do të bënim atë zhurmën, do të bënim aktivitetin dhe do të largoheshim. Por duke bërë aktivitete të tjera jashtë programit, ata kanë treguar një përfshirje akoma më të madhe. Ashtu siç patëm bashkëpunimin nga qendra spitalore, i cila u ofroi përparëse këtyre të rinjve për të bërë aktivitetin e matjes së tensionit, por edhe bashkëpunimin që do të kemi në vijim pastaj me koordinatorin vendor kundër dhunës, që do të vazhdojmë aktivitetet më vonë. Dhe kjo çfarë na bëri? Na bëri që ne të përforcojmë atë besimin tek disa le të themi grupe të mekanizmit, të cilët duan të punojnë, duan të bëjnë diçka pozitive për komunitetin. Dhe ajo çfarë është pritur pozitivisht është që sa mirë që po i përfshini këta të rinj, qoftë me aktivitete leximi, qoftë me aktivitete trajnimi sportive, dhe sfida e vetme është të vijojmë të mbajmë këta të rinj të angazhuar. Këtë shoh momentalisht si sfidë. Ju do të vazhdoni të jeni në zonën e Rogozhinës apo keni plan që të shkoni në një zonë tjetër periferike? Si mund të ketë një aplikim edhe mbase më të gjerë? Si organizata të cilat punojnë në bazë projektin, moment që mbaron projekti, sigurisht është vendosja. Por duke vendosur le të themi themele të shëndetshme në këtë komunitet, ne pavarësisht se projekti mbaron në fund të këtij muaji, ne do të vijojmë dhe sigurisht siç janë 16 ditë aktivizmit kundër dhunës me bazë gjinore në 25 nëntor deri në 10 dhjetor, do të vijojmë që të angazhohemi edhe në komunitetin e Rogozhinës. Por edhe sa herë që këta të rinj të kenë një ide, sigurisht do shkojmë atje dhe t'i mbështesim. Tani ne punojmë dhe në projekte të tjera të Erasmusit dhe kjo nuk do të thotë që do t'i lëmë pas dore këto komunitete. Madje dihet pasi mbaroi ndeshja e futbollit duke qeshur me këta trinj edhe duke qenë se i kam trajnuar edhe bashkë me stafin edhe ekspertët kemi qenë me ta për muaj të tërë edhe filluan si ata fëmijët që momentin që ti do të largohesh për punë edhe ata do t'i lësh në shtëpi edhe fillojnë po kur do vish prap, por sa do të bonohesh e gjërat e tjera. Duket sikur ka një dëshirë të jashtëzakonshme nga këta të rinj, po flas për zonën e Rogozhinës, sa ty është edhe eksperienca juaj. Duket sikur ka një dëshirë për të pasur dikë që ti mentoroj, që ti udhëzoj. Eksakt. Ky duke qenë një projekt që është nga Agjencia Kombëtare e Rinisë, Ministri i Shtetit për Rinin dhe Fëmijët, sigurisht kishte në fokus vetëm të rinjt, le ta themi, përgjithsisht çfarë përfshin ligjërisht mosha rinore. Por ky projekt në fakt pasë nuk ishte përfshirja vetëm e të rinjve, pra indirekt u përfshin edhe institucionet, u përfshin edhe biblioteka e qytetit, u përfshin edhe qendra spitalore, u përfshin njësia e mbrojtjes së fëmijëve gjithashtu. Dhe pavarësisht se pjesa e bashkëpunimit me bashkinë e Rogozhinës është diçka që e ka vetë organizata si pjesë, le të themi, bashkëpunimi institucional, por përfshirja e të tjerëve na bën edhe të, le të themi, ta mbajmë të qëndrueshëm këto aktivitete atje në mënyrë që ne të jemi, le të themi, të vijueshëm në punën tonë. Në qoftë se ne do të ndërprisnim aktivitetet kur mbaronte projekti, do t'i humnim gjithçka çfarë kemi investuar në këto 10 muaj. Dhe sigurisht ata do të jenë aktivistë përhershëm të Amadit tani dhe janë të rinj të cilët mjafton pak kohë ti mbështetesh për një aktivitet apo një ide që ato kanë apo ti kushtosh vetëm pak vëmendje dhe themi që kanë një botë shumë të madhe vetëm duan ta shpërfaqin. Ajo është, do të thënë, praktikisht është një mrekulli që ekzistojnë organizata të tilla që ndihmojnë dhe adresojnë probleme të tilla, po a nuk dijeni se këto janë detyrë edhe e shkollës, normalisht duhet i ofronte? Shkolla. Sigurisht shkolla merret me edukimin formal. Organizatat e shoqërisë civile kanë një, le të themi, drejtim të tillë që mundet përmes edukimit jo formal të
bëjnë, le themi, përforcimin e kapaciteteve të tyre dhe të nxisin këta të rinj që të jenë më të angazhuar në drejtime të caktuara. Dhe ajo çfarë bëjnë organizatat të shoqërisë civile më së shumti nëse kanë rritjen e kapaciteteve rinore në fokusin e tyre, sepse varet organizata çfarë kanë në fokus. Sigurisht. Dhe rritja e kapaciteteve rinore kërkon, le themi, vetëm pak qasit të dish si ti komunikosh këtyre të rinjve. Dhe në momentin që ke arritur, le temi, të përdorë çelësat e duhur, këta të rinj kanë një botë shumë të madhe të cilët munden pastaj të fuqizojnë gjithë komunitetin, sepse kanë ëndra, kanë ideale. Në qoftë se flasim për ne 40 vjeçarët, ne kemi pasur një objektiv, kemi arritur diku, pastaj ecim hap-hap, sepse bëmi pak më realist pastaj më vonë. Por këta të rinj kanë idealizëm të papar. Dhe në qoftë se ne i le të themi japim fuqinë e duhur idealizmit të tyre, kështu ecën shoqëria përpara. Se nëse do të ngelte në hapat ato çapitjet e vogla, do të ishte akoma në stagnacion. Unë personalisht kam ndjekur një sistem arsimor të huaj, edhe fakultetin e kam ndjekur me një sistem të huaj, dhe ajo çfarë na thoshin profesorët e huaj për sa i përket realitetit shqiptar, është që ne në Shqipëri nuk dim të funksionojmë në grup, pra nuk kemi bërë kur punë kolektive dhe edhe si pasoj e arsimimit formal. Exact. Dhe jemi super individualist kur vjen puna tek po themi krahasimet me tjerët apo tek punët në grup. A mendoni se është një mangësi që vazhdon të jetë në sistemin arsimor shqiptar diçka e tillë dhe mendoni se po kontriboni dhe zgjidhni këtë, do të thonë e rregulloni këtë aspekt? Mund të themi që sistemi arsimor, ai çfarë është në edukimin formal, sigurisht ofron një formim bazë, mundohet të në ato orët e lira, se sigurisht ka disa orë të lira që mundet të zhvillojë disa aktivitete dhe qasje që i shërbejnë grupit më së shumti. Ka një përpjekje. Ka një përpjekje dhe kjo është një hap pozitiv, por nuk mundet të jetë shterues apo nuk mund të jetë ezaurues në atë çfarë ata mundet të ofrojnë. Prandaj edhe qasje të tilla, qoftë nga komuniteti, institucionet vendore apo organizata shoqërore civile që mund ta kryejnë fare mirë sepse kanë kapacitetin për ta kryer një gjë të tillë. Një ndër aktivitetet bazë ne fillojmë qasje me të rinj të shpikërisë ngritja e grupit dhe ato pra termin anglisht është team building në mënyrë që ne të ndërtojmë grupin dhe të këta të kenë frymën e grupit më së shumti. Dhe në gjithë aktivitetet që ne kemi bërë gjatë kësaj jave dhe në vijim që do të kryejmë, janë le të themi nisma që ka qenë ide e një personi, është mbështetur nga grupi dhe realizohet si grup pastaj. Dhe gjithë kjo le të themi i jep atyre akoma më tepër fuqi, se pavarësisht atyre le të themi liderit të grupit, ata thonë që prit në një aktivitet tjetër mund të jetë dikush lider dhe mund të jem ndjekësi në këtë pjesë. Se ne duam të jemi gjithë që duan të jenë lider. Në shpreh e thonë kuq, autobuzi ecën, është një kuq në Florë, autobuzi ecën horizontalisht, jo vertikalisht, se duan të jenë gjithë dritare. Në vend të parë. Okej, fenomen në Shqipëri është edhe bullizmi. A keni vërejtur fenomene, raste, shprehje të ti? Jam i sigur që një nisme e tillë, duke mbjell edhe frymën e grupit, besoj se e minimizon, se e ullë të paktën. Si është në përshtypjen tuaj, në eksperiencën tuaj? Në që marim këtë komunitet, apo akoma më gjërë, në vjetë kemi bërë një le themi studim kombëtar për sa i përket gjuhës urrejtë dhe se si ndikonte ajo, një ndër drejtimet sigurisht është edhe pasoja e bullizmit. Dhe se si ndikojnë të gjitha këto pastaj në shëndetin mendor, sidomos të adoleshentëve, sepse ajo është mosha le të themi e cila është më e ekspozuar ndaj këtyre fenomeneve siç është bullizmi, stigma, gjuha e urrejtjes e të tjera. Dhe në komunitetin e Rogozhinës, ashtu siç ishte edhe në Tiranë dhe në mbar Shqipërinë, por jo vetëm, sigurisht janë fenomene botërore dhe nuk mund t'i shpëtojmë dot. Janë le të themi çastje të tilla të cilat shfaqen le të themi këto problematikat të bullizmit. Por ajo çfarë promovohet nëse ne ndërtojmë grupin është pikërisht pranimi të tjetrit dhe vet fushata që ne kemi bërë për përmirësimin e shëndetit mendor është ngritja e zërit edhe për pranimin e diversitetit dhe ajo lufta kundër le të themi të qenurit të ndryshë, bullizmit në kuadër të le të themi stigmës ndaj tjetrit dhe përjashtimit të tjetrit nga komuniteti apo nga ajo peer grupi, pra grupi i miqve të cilët ato kanë.
Dhe në kuadër pastaj edhe institucional, po bëhet edhe një punë edhe me shkollat, me psikologën shkollore, të cilët ti ofrojnë atyre dhe mundësin për të njohur me qasë se në fillim duhet njëjemi me nocionin e bullizmit, se disa e kryejnë, temi janë vetë kryes të bullizmit, pa e ditur që ndërkohë po dëmtojnë tjetrin dhe po flasin. Nuk janë të vetëdijshëm për atë që po bëjnë. Pikërisht, dhe pikë së pari me psikologën shkollore është punuar që të informohen nxënësit klasë më klasë, për, le themi, çfarë quhet bullizëm, çfarë përbën bullizëm në radhë të parë, çfarë përbën gjurrëtitje. Dhe të gjitha këto për t'i thënë se si ndihen. Dhe në këtë pjesë pastaj është punuar edhe me ushtrime, me kazuse, se si mund të ndihet tjetri, pra duke i vënë nxënësit ballë për ballë dhe duke i thënë një fjalë e cila nuk do t'i bënte të ndiheshin mirë dhe pastaj një fjalë që do t'i bënte të ndiheshin mirë. Atëherë si janë ndier në momentin e parë kur ju tha fjala negative, le ta themi, dhe si u ndjen pastaj në momentin tjetër. Dhe kemi parë që një fjalë fuqizuese ka një, le themi, fuqi shumë më të madhe se sa fjala negative e cila i bën, le themi, edhe vetë personin që e thot dhe kur ja thoshte tjetrit në sy, skuqe ose ulte syt. Që do thoshte që në momentin që ai e thot ball për ball, në shumë raste kur është i vetëdijshëm që kjo fjalë është negative dhe vetë njeriu që e kryen bullizmin ndihet keq. Kështu që është e rëndësishme të punohet me institucione, sidomos psikologë shkollor apo punonjës social, për t'i informuar të rinjt, por jo vetëm, sepse duhet themi që bullizmi shtrihet në të gjitha grupmoshat, se çfarë përbën bullizëm dhe se si e dëmton bullizmi vet individin, por edhe komunitetin pastaj, se si e krimb, le themi, një shoqëri këto fenomene problematika të cilat ndikojnë në shëndetin mendor, por jo vetëm. Familjet e nxënësve që kanë pranuar të bëhen pjesë e aktiviteteve që angazhohen aty, si e kanë pritur? Kanë qenë shumë mbështetëse në fakt, sepse her pas here kanë lejuar fëmijët që të vinë edhe, le themi, gjatë periudhës së verës, kur mund të kenë pasur në plan që të kryejnë një punë, apo, le themi, punët e tyre të shtëpisë, apo disa kanë pasur edhe për të punuar tokën, se duhet të themi që ose, të një zonë të përbane, ideja, pra që janë zona aktivit... në fakt që exact. Fëmijët të ndihmojnë prindrit në shumë çka. Po, në mbarvajtje, le themi, punëve që familja ka, por sigurisht i kanë lejuar që të vinë sepse kanë parë që të rinjt janë ndier mirë. Dhe një ndër to është mama e Leilës, e cila thoshte që Leila nuk e kanë parë të angazhohen në aktivitete të tilla në komunitet dhe tani po e shoh të angazhuar. Dhe kjo gjë e bënte maman e saj që të përposit ishte shumë e kënaqur nga, le të themi, ajo çfarë vajza po përfitonte dhe si po ndihej vajza e saj. Por edhe ndërkohë që her pas here të shkonte jo në kurs, por të vinte aty dhe kursin ta shtynte për një orë më mbrapa. Dhe ajo çfarë ne kemi, le të themi, arritur për të fuqizuar komunitetin edhe për t'i përcjellë këtyre prindërve është që kjo nuk është një benefit i një, le të themi, institucioni, nuk është benefit i organizatës. Organizata po investohet me gjithë kapacitetin që ka, por edhe duke punuar me institucionet vendore aty, sepse shumë e rëndësishme që ne të punojmë me institucionet vendore, sepse ata janë aty çdo ditë me komunitetin dhe për t'i përcjellë atyre mesazhin që nuk janë vetëm dhe mund të trokasin, mund të gjejnë dyert e hapura për nevojat që ata kanë. Dhe pikërisht qasja e këtyre të rinjve ndaj bashkisë dhe gjithë njëja që ata kanë bërë, i kanë fuqizuar akoma më tepër që nëse do kenë nevojë një ditë mund të trokasin lirisht në bashki dhe janë pjesë tashmë edhe këshillit vendor që është hapur përpara, le të themi, disa muajve ose në fillim të këtij viti, nëse nuk gaboj, për të qenë, le të themi, edhe pjesë e vendimarrjes vendore në atë zonë. Na tregosh pak për disa nga lojrat më interesante që janë zhvilluar. Po, se mund shohim edhe pamjet ndërkohë. Po, përpos ashtu siç e përmendëm leximin për fëmijët e vegjël, të kopshteve, edhe takimet për ndërgjegjësimin për shëndetin mendor, janë kryer disa lojra për të fuqizuar aftësitë e tyre psikomotorike i quaj. Pra, ku konsistojnë konkretisht? Këto lojra duken shumë të thjeshta në fakt për të realizuar dhe duket sikur janë lojra fëmijësh, për shembull lojrat me tollëmbace, ato i bën dyshe dyshe, vendos tollëmbacen në kokë dhe dy persona duhet që të bashkëpunojnë pa komunikuar me fjalë, por vetëm me lëvizjet e tyre që të shkojnë deri në një farë, le të themi, pikë dhe të kthehen prapë mbrapsht, por duke u koordinuar vetëm, ama nuk shikon as me sy sepse u pengon tollëmbacja. Sepse komunikimi me sy, le themi, është një ndër instrumentet që ata i lehtëson komunikimin, pra veçanërisht njerëzore. Dhe kjo ka qenë, le themi, një ndër aktivitetet argëtuese, por edhe që në thelb ka bashkëveprimin me tjetrin, se pjesa më e madhe mund mendojmë po çfarë është kjo, është thjesht një lojë. Bashkëveprimi, koordinimi,
dhe puna së bashku. Pra, janë, është një mision i vetëm, një objektiv i vetëm për të arritur, jo si individ, por në grup. Dhe aktivitetet tjera pastaj sigurisht kanë qenë të tilla që kanë pas të bëjnë le të themi me rritjen e kapaciteteve si grup. Jo vetëm si individ, sepse aty kemi evidentuar pastaj në grup edhe le të themi një aftësit, se s'dua t'i quaj talente, por aftësit që ka të veçanta x individ apo epsiloni. Dhe kështu pastaj dhe i kemi motivuar për të marrë nismat individuale që ata kanë pasur. Nismat janë edhe në kuadër të ndërtimit të Vox Popeve, cilat do t'i kryej një më bon se sot, Vox Pope, se ata... Me qëfar tema, qëfar do bëjnë me Vox Pope? Ata do t'i kryej, letemi, si është dita e zakonshme e një të riu në Rogozhin, një ndër Vox Pope që do t'jetë. Së një dhe e vetëm të rinjë. Të rinjë. Por, pas taj më mbrapa... Edhe se unë, në fakt, do doja shumë të dhja si është dita e një fermeri në Rogozhin. Pikërisht, në platformën që ata do të vjojnë pas taj, do t'jen edhe dita e një fermeri, dita e letemi e një... Sepse aty ka profesionet të ndryshme që ushtrojnë në Rogozhin, sepse është një gjytez e vogël, por ka shërbime të ndryshme, si që është edhe një berber, apo kush do tjetër. Pra, të fuqizojnë jo vetëm vetën e tyre, por edhe vetë komunitetin, duke shfaqur me këto video të shkurtra apo Vox Pope, se si letemi të rrëfejnë, se si ata kalojnë një ditë të zakonshme në komunitetin ku jetojnë. Dhe, por do ta fillojnë nga vetja. Sepse duke dhënë shëmbullin vetë ata të parët, i tregojnë të tjerve që mundet, dhe kjo është diçka shumë lehtësisht realizueshme, por dhe shumë e bukur. Dhe kjo është diçka që le të themi ne e mbështesim dhe e përkrahim në mënyrë që të japim modele pozitive pastaj në shoqëri. A mund të shtrihet kjo nismë ose nisma si kjo në të gjithë Shqipërinë dhe a mendoni se është një nevojë tashmë? Në fillim mendoj që ndoshta duke qenë në qarkun e Tiranës, qyteti Rogozhinës nuk do të kishte nevojë për kaq shumë aktivitete. Por duke parë vetë entuziazmin e komunitetit, duke parë vetë nevojat e tyre, kemi vënë që dhe vetë ne kemi kryer aktivitete të cilat nuk i kishim programuar më përpara. Po. Dhe themi që po, aktivitete të tilla duhet të kryhen, duhet të kenë mbështetjen sigurisht nga institucionet përkatëse, ato që janë dhënëse të fondeve, sepse organizatat e shoqërisë civile punojnë në bazë të projekteve të financuar nga një donator, të cilat përgjithsisht janë institucional, vendor ose të huaj, dhe sigurisht pa mbështetjen e dur, sepse është ajo, le të themi, gjithë karburanti që mundet të punojë një makineri. Edhe vetë organizata shoqërisë civile duhet të kenë mbështetjen e dur për të bërë projekte të tilla, por duhet të shtrihen, sidomos në zona suburbane dhe rurale. Unë them se ndoshta Tirana, duke pasur dhe një tretën e popullsisë, ka pasur projekte të vijueshme dhe organizatat e shoqërisë civile, duke qenë një komunitet i gjerë, kanë përgjithsisht bazat këtu. Dhe ne vetë si Amat, sigurisht zonën bazë kemi në Tiranë, zyrat e kemi në Tiranë. Por kemi vajtur te komuniteti Rogozhinës sepse thamë që duhet të kryen, le të themi, aktivitete dhe projekte të cilat shkojnë përtej qendrës, përtej këtij metropoli të madh, i cili mundësitë ka. Por ndonjëherë nuk ka ditur të shfrytëzoj ashtu siç duhet. Dhe duhet më së shumti të punojmë pak me zonat rurale dhe suburbane, sepse këta kanë më shumë nevojë për vëmendje dhe për kanë ide se të mos i mbështesim. Cilat janë tre qëllimet kryesore të qendrës tuaj lidhur me këto zona suburbane? Pra, çfarë doni të arrini në fund të këtyre projekteve? Së pari që të rriten disa kapacitete rinore, por edhe të jepet motivim këtyre të rinjve që këta munden. Munden jo vetëm për të përfaqur letim në tregun e punës për qenë konkurues, por edhe që idetë e tyre mund të realizohen. Qose ata janë kaq shumë entuziast, qoftë edhe për një aktivitet të vogël, siç është letemi një lloj sportive, pra një lloj futbolli, apo një aktivitet që janë pjesë një tryeze diskutimi mbi shëndetin mendor, mundet edhe vetëm një aktivitet i vogël të fuqizoj. Kështu që ndaj dhe një ndërto është pikërisht rritja e kapaciteteve rinore, motivimi i tyre, por edhe të le themi mision më vete është edhe t'i ndjekim dhe të vijojmë aktivizmin edhe pas të mbaron projekti. Dhe duke ngritur letimi atë që ne kemi quajtur rrjeti aktivistëve Amant, të cilët munden të vijojnë dhe të jenë aktiv edhe pas mbarimit të projekteve, sepse në momentin që mbaron projekti, nuk mbaron entuziazmi ynë edhe dëshira për të punuar me këta të rinjë. Tani unë një kuriozitet kam se folëm pak për gatime dhe gjyshes në fillim. Çfarë gatime ka Rogozhina që mbahen? Një në fakt që unë nuk e kisha dëgjuar më parë,
e në këto pothuaj se 20 vite të jetës sime, ishte ushmar. Edhe ushmar, asu nuk e kam dëgjuar. Ishte një gatim tradicional në fakt i zonës, edhe duke, nuk di të ta shpjegoj tamam, tamam, por duke, le të themi, një gatim me bazbrumi ishte, si një, jo byrek, sepse si ishte me pet, por as kek, sepse ishte i kripur. Edhe thanë që bëhim me kos edhe këtë pjesën e brumit, por ishte ndryshe, por shumë i mirë. Kek i kripur. Oh, por jo, le të themi ai keku i fryrë i thatë. Ishte shumë i mirë, shumë i shijshëm, ja u këshilloj ta provoni. Edhe ushmari duhet, ja, me atë rast bëhet edhe promovimi i kulinarisë. Vetëm të mira silkëm. Mua personalisht më pëlqen shumë ideja që në zona suburbane, po edhe më thellë se aq, të shikoj ngjarje si kjo që vërtet mund duket jo shumë e rëndësishme, pra të luajturit futboll goca çuna, por simbolika e saj është shumë e rëndësishme për barazinë e dy gjinive që edhe pse duket sikur Shqipëria ka avancuar shumë, kemi akoma plot komunitete ku gratë nuk kanë drejta të barabarta. Sidomos në zonat e tilla. Sidomos në zonat e tilla. Kështu që ju përgëzojmë shumë për këtë nismë. Faleminderit. Na vjen mirë që shtoni frymën e komunitetit, shtoni shpresën që është e rëndësishme në këtë periudhë ku shqiptarët fatkeqësisht emigrojnë, aq më tepër të rinjtë që kanë gjithmonë ëndër largimin nga Shqipëria. Nëse arrim t'i bindim që energjinë dhe forcën e tyre ta përdorin dhe ta mbajnë këtu në Shqipëri, do të ishte një arritje për gjithë shtetin shqiptar, ata janë ardhmja fundit. Eksakt. Përtiza, ne të falenderojmë që ishe me ne në Start, që ishte një bisedë me të vërtet shumë interesante edhe patjetër urojmë suksese në vazhdimësi të projektit. Faleminderit edhe për këta të rinj mbi të gjitha të cilët kanë shumë nevojë që ne të jemi pranë tyre. Faleminderit. Faleminderit juve.